Ndodhem në fshatin Dërvend të Krujës, aty ku është konsumuar një nga dramat e tjera të tërmetit të 26 nëntorit 2019. Bëhet fjalë për rindërtimin e shtëpive, për procesin e rindërtimit që qeveria është prezantuar dhe ka trumpetuar si një sukses të jashtëzakonshëm, pikërisht këtë gjë. Këtu ndodhemi në banesën e Joti Gjokeja. Është pikërisht kjo këtu, karabina, e cila nuk ka përfunduar, dhe arsyeja pse nuk ka përfunduar është shumë e thjeshtë, sepse ka kaluar vetëm granti i parë i pagesës, dhe me grantin e parë të pagesës është bërë vetëm kjo karabina. Në momentin që qeveria shqiptare do të vendosë në dispozicion të Joti Gjokes grantin e dytë, nuk e ka bërë, dhe ja ku jemi tani, shtëpia ka mbetur e tillë. Do thoni ju ku jetojnë njerëzit, ku jeton kjo familje. Unë do ju ftoja që të shikojmë se ku jeton familja. Çfarë pije jashtë futet brenda, nuk ka as ngrohtje, as një sistem, s'ka kushte higjienike fare. Kjo është pija. Ju ftoj ta shikoni. Kjo është këtu handbuk, ja ku e kemi. Kjo është mjeti i ngrohës, i zotnisë fjalë që ju prezantova, këtu flet. S'ka si lloj kushte. Shiko, këtu mund zër korrenti, domethënë shumë e ka izolu me këtu mjetet rrethanore. Ndërsa do ju tregoj ku gatuhet këtu. Ja, janë këto këtu. Me këto gatu. Pra ky është vizioni i rilindjes, se si një familje nga Dërvendi në këtë rast, nga Kruja, ju kujtoj që Kruja ka qenë një nga vendet që është goditur më fuqishëm nga tërmeti. Shikoni, nuk ka izolim fare, ja, pra shikoni pjesën e tjegullave, kjo ka qenë një garazh. Joti e ka mbyll këtë, vetëm i ka vendosur derë. I bëjmë thirrje qeverisë shqiptare në këtë rast që të vendosë në dispozicion grantet. Të gjitha dokumentacionet janë rregull, unë i disponoj, i kam parë, i kam konsultuar dhe me jurist, dhe të gjithë dokumentat e kësaj shtëpie janë rregull, por e kanë mbajtur me rrena tash 2 vite, i thonë do t'i japim sot, do t'i japim nesër, ndërkohë nuk merret as bonus siqeras, as një gjë tjetër, dhe ja ku jemi, shtëpia ka mbetur në këtë mënyrë. Kështu që i bëj thirrje institucioneve shqiptare të marrin masa për familjen e Joti Gjokes në Dërvend të Krujës. Ta verifikojnë rastin dhe të marrin masa.